Atëre, ne ju e dini kemi që nga ora 9, në mënyrë shteruese kemi paraqitur gjithë argumentat që jo vetëm masat e sigurimit nuk qëndrojnë, por edhe në thelb çështja është një farsë, as juridike jo. Kemi shpjeguar gjykatës në detaj të gjitha pretendimet tona, të gjitha shkeljet procedurale kushtetuese që janë bërë shkallë parë. Edhe vetë zoti Omar Bamatesi që është prezent në gjykim shpjegoi për mos e një orë të gjithë elementet nga fillimi në fund të trajtimit të pronës. Sigurisht që gjykata ishte në pamundësi sot për të dhënë vendimin, pasi konsideroi që materiali është voluminoz, sepse u paraqit problematik ashtu siç është në fakt çështja. Dhe seansa është hyrë nesër në orën 11 për shpallën e vendimit. Urdhoni? Të gjitha kërkesat që ne kemi bërë në shkallë të parë, i kemi rikërkuar në gjykatën e apelit, duke i dhënë përgjigje edhe anijës që ato pretendime që kemi paraqitur në shkallë të parë, ne kemi kërkuar gjykatën e apelit për t'i konstatuar dhe për t'i rivendosur këtë proces në shina të gjore atë që kemi. Atë një të një pëse me të bërra që të beri sotë të në sotë në problemin e postashmë të gjithë. Zoti Maltezi shpjegoi të gjithë procedurën e privatizimit, lejet e ndërtimit, mënyrën e profitimit të pronës dhe gjitha të normalitet të asaj procedurë e cila sigurisht është e habishme se si mund të bëhet në një proces penal. A keni të një cilë të parë që të bëni shatë të në stofë në nësë parë që të bëni shatë të në stofë në nësë parë? Do të një një vendimin e gjukatë sa pelit nesë në orë një mbëdje. Si do të një mbëdje? Do duhet në komunikohet një. Që komunikohet, vendimin që do të komunikohet, do të një. Ju duhet kuptoni një gjë. Procesi njojës dhe i kontestimit janë dy gjëra krejtë të ndryshu. A keni të një zotë që të vendimit të qyshtarës të nëshu? Nuk e diu këtë fakt. Zoti Berisha nuk paraqitet, ka shi një vendimi antikushtetus, dhe kjo është një problem që mos e drejtoni më mbrojtësve, a ishtë një vendim nominal i Zotit Berisha, i cili e ka vendosur këtë punë, sigurisht informuar nga ne, mbi antikushtetus shmërin dhe pali shmërin e ati vendimi. Dhe a i ka marrë këtë vendim. Po? Cila të janë trafë? Ta shi, dhja, unë kam ndaluar për respektin tuaj, u dhash për gjithë, usë mund të relatoj dosje. Jo, ne nuk duham dosje. Unë ju falenderoj shumë. Unë falenderoj shumë. Kasa të mikrofone. A duhet një së bëjshë për vendim? Kur? Këtu në orë një mbetë. A nënkupton, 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 a nënk